në zonë i dhimë, të threjgjit dhe 78 zonë i lirë, me mikë të anë të amëtësës, jagu janë, në të pëndy, pjesë të gjithë e një zonë i lajë, të rrasë më dimi nesën, në klanë dhe pas nesën, në klanë Kosova. E, reagori në të adres zyrtare të emisioni zonë i lirë të Facebook, mos nuk adroni me adresë e dhjera pirate. Këtu, kjo është adresa, do gjeni gjithë video dhe gjithë materialit e emisionit. A reagoni pa fund, jam në studio me gocat e Mitros, e Mitros Shqip, Fatma në Aurona dhe Tasarën. Pritet studio deputetit tashma akoma i pavarur, Aslan Dojani dhe pasaj doktori i famshëm i kishtave, Mirjan Priti pas pak. Pritet në studio me Golden Eagle, pia ju e preferua energjike, zuar gjithve. Edhe kjo është moment që ne të ikim urgent prap të qëtë uja se bolë mali. Pole tjo të qëtë uja i gjiro urgent. Qendra trektarë universe, para qendra trektarë në vend, ka sjellë koleksionin e rinë gjitha dyqanet me ofertat e papara. Gjambun qëtë u, dyqanin mi mathi artikuve shtëpijake dhe lotrave për fëmi. Ka sjellë sezonin e verës me artikuit papara, me qëtë ullura fare, po fare. Mango, Springfield, Reebok, Adidas, ja mamaj QTU, sjellin gjyra dhe modelet fantastike sezonit të ri, shumë shpejt. Ja mamaj QTU dhe më ullin e në koleksionin e rinë 2013. Kur djeni në QTU, kujdes, më zoroni dy një të Bata. Bata është dyqani gigantik puzve, modelet e reja 2013, të sandaleve, të puzve dhe çantave. Të Bata në QTU e kënë gjitë me Jumbo, ne, nuk e nga trondot. Më zoroni të meni kalamajt me vete kur shkoni të fundjavë në QTU, do kënaqen pa mas. QTU është mes Tiranës dhe Durrësit. Nga do të shkoni, është fare afër QTU-ja. Tani në fakt gjatë reklamë, alë dion. Mund t'i kalem dhe nga një bilet të lotarisë gocave. Tani? Po. E pa. Do përte këtë gjyshe. Va. E disa mund t'fitoni me lotarinë komptare që idet pas nesë. 10 milion? 10 milion? Të reja, 100 milion të vjetra. Uej, gjyshe për të tërë. Hajde. Hajde, ledio, lotaria komptare, ledio, urgjen me gocat, urgjen. Erdhen gocat dhe lotarisë. Ja, janë tre gocat veshura bukur me t'kuqe, që vinë nga lotaria komptare me duat rëpitje. Ja, ku janë. Sfond gozot, të djelë në 21 prill pas nesër, ora 20:15 minuta, televizionin klan për e të panë Shqipëri, një shqiptar do bëhet milioner, nëse do jesh ti milioneri do të marrësh pjesë në loj, gozat e Mitros po e bëjnë, me vrak të pika me afërt, e lotarisë komptare se deri të djelën keni ko, të provoni fatin duke u bërë milionere, vetë një kompani serioze, me eksperiencë dërë komptare, që organizon lojra fatin Shqipëri, është lotaria komptare, që të luash, me loto 6 nga 39, është fare e thjesë, mi afton parashikosh 6 numra nga 39, gocat e Mitros sa po e bënë. Mund përdoni dhe në 12 parashikime, të ndryshme për në i skete për të patur më shumë mundësi për të fituar. Pas të keni lëpësuar skete në pikën e shitjes, do t'ju andërojnë me i bilet që vërteton se keni marë pjesë në loj, edhe mjetësirës mund të rikë një të shmimin nëse jeni me fatë. Ja ku është dhe makina më ka arsot, një kompjuter i kuq ja ku është, ku printohet live. Një skete lotarisë komptare. Kujdes me sketën se është një soj si kur të mbasësh 10 milion lek të reja ose 100 milion lek
të vjetra, gjëja më e bukur. Eksaloj ose mund fitosh duke gjetur jo 6, por edhe 5, 4, 3 apo 2 numra nga 39 që janë gjithsej, ej, e papar. Gocat ja dhanë sketat në këto momente Aulonës, Fatmës edhe Dasarës. Do shohim javën tjetër nëse gocat kanë pas sukses apo jo, ja ku janë. Jo, jo sot. Kujdes, detaj shumë rëndësishëm, Lotaria Kombëtare nuk e lejon pjesëmarrjen e personave 9-18 vjeç. Të dielën në Klan High Definition në orën 20:15. Shikoni nëse keni fituar apo jo 100 milion lekë të vjetra. Do luaj dhe unë pas pak, e se ku i dihet. Qyllin a pëlqen të gjithë velet, jo. Goca, para se t'ikni në orë 11, do më jepni dhe mua një sketë, apo jo? Se shka një parandini dhe më bjerë, ej. 100 milion lekë, ej. Si janë pak. Qani, ti ke 4 orë që bërë reklama, ne kemi nevojë më shumë. Vërtet? Po. E, pa. Është pun fati. Ju e morë sketën. Pa. I plotësuat? Pa. 6 numra plotësuat. 6-39. Fantastike. Tani po më pyste Olona tha, kur tani fituam? Do shofësht e klani, në orën 8 e qerek darkës, pas nesër, çdo dije në orën 8 e qerek, do hidhet loto. Vetëm të kujdes e po humbe atë, po humbe atë sketën ike. Se është njësës këtu në basë është 100 milion leke. Se është vëllet e Fatmës edhe sigur që të dërëvojt aty. Më mi të putësh, unë them të putësh diku tjetër, mi jo të këtë shurat e Fatmës. Goca, do rini atje zemëra, apo do ulleni? Do prisit e pak, apo jo? Pse rinë gocët, në idiot, qa punë e kanë akoma për të bërë, se s'dua t'i lënë nga mbrapa në këmë gocët? Gocët mund të shkojnë tek makina, pak. Po, falenderit, gocët, do vini pra pas pak, po. E, Sofi, doftojnë studio tani personajit që janë. E, pas pak do vlasin politikë, por para se të vinë analistët, unë doftojnë studio një personajit cili është bërë protagonist këtë javë, së bashku me Kaq Islamin dhe me i deputet tjetër, me emrin Kadeli. Ftojnë studio kësaj rade, Aslan Dojanin. Aslan Dojanin, ndërkohë që Sofia do ju qerasim i Golden Eagle, për qefin tonë Aslan e do shohim, që nga kanë sjellë vajzat sot, janë tre goca talentuara që bëjnë një gjë të paparë, shumë interesante në YouTube, që quhet Nitro Shqip. Ndërkohë që rubrika e Dasarës quhet Saras Show, gjithsesi është një projekt, një kanal, është Nitro Shqip, ku na gjeni të treja vetëm. Me Aslan Dojanin do flasim pas vetëm pak minutash, ndoshta 7 minutash, koha që i duhet gocave për të promovuar dhe për të na thënë sepse kanë ardhur sonte këtu, ja shikoni Ledio Kagati, ja shikoni. Duke se tallen me njëra tjetrën sot dhe këtë do të kuptojnë gjithë artistët. Ja jepi Ledio, shikoni. Ja shikoni. Ja, gati është. Ka bërë. Jo be. Kuma. Rurele. Ku një bjonde dhe nga blogu edhe pëmët ngrepe në shoku, ndërko brunet pa kuleta gjuan gje me bicikleta, unë jam bjonde. Jo si brunet boja dëshka që duhet e që në mustachet për të tukur pak si pjeshka. Pjeshka, si ato në kavanos, që mjafton të heqe shtapën edhe bëhë dhe si kosa, dhe gjo një fishkëllim të futën brënda në makinë, dhe bëngjiron për tiran me këngën kalali gjanë. Burat gjithë duan bjonde, lëngret brunet e shtëpia, kush pi kafe jashtë me burin nuk është shoku, është kam shia, sekretare, infirmiere, këngëtare, kamariere, po që bjondes duhet shkollë, do diplomën hajde me. Me trubosh dhe kofshët jashtë, ti me ndonë se bën figur, bol, se pje që ku lagësh duke shka shtelar me shur. Brunet janë burin frimzimi, bëjnë të mash ku tjetë artist, a njefti Mona Lisa, bëjnë Da Vinci feminist. Ishte Monroe, Lene Trojës, dhe të zgjuara dhe bjonde, e bëjnë botën ka trahur, live mirë, burin sot e don, seks pushtet dhe fat, drojnë gjyrën takat larta. Gjithë burat dun modele, kom të gjata, flok të arta. Ups, një bjonde, që sa la e del në rrug dhe ja krit rapit si pele, të gjin nga ishku anë trut. Êshtë të larme wash and go, dhe s'ka burë që janë dal hapin, bën si inteligente, i kokos në qave trapin. Kush hum, kush fitoj, kush ka rëvën, ju e ndonë. Bravo, bravo, bravo. Bjongja dhe prurja dhe bravo. A
Ama më çishte kjo tani, ama. Ama vetë do vetë një kërkesë kam, i them gjithë Biondeve dhe Bruneve, ama mos na hidhni gjyq. Jo se ti do venduar, ama mos na hidhni gjyq. Do të hedhin kuqe, do të hedhin gjyq. Kuqet. Kuqet gjithë Dasara. Tani çeshi kjo kom kush e ka bër, pse keni bër? Do kujt ja dha truri, kujt ishte ideja, më thoni. Shiko, ne po mendojmë tani meqenëse po eksplorojmë YouTube-in dhe sigurisht frymzohemi nga të tjerë që kanë show YouTube-i dhe që bëjnë të tilla gjëra. Në Amerikë është një show shumë i famshëm në YouTube që quhet Epic Rap Battles, që janë betejë rapi si kjo që bëmë ne. Dhe ne thamë pse mos ta provojmë ta përshtasim një herë në Shqip me temat tona, me personazhet tona. Dhe për mos përfunduar prapë në gjyqe e nisëm një herë nga vetja jonë dhe thamë, hajde bëjmë një parodi le të themi, edhe një tekst që sharak, edhe pak thumbues për njëra tjetrën, Biondet kundër Bruneve. Dua të falenderoj shumë një reper nga Fieri, DMK, që na ka ndihmuar me lirikat. Si ka emrin? DMK. DMK është emri i artit. Po, është emri i artit. Po tekstin kush e ka bërë tekstin? Ai pra ai e ka bërë fillimisht. Pastaj ne kemi përshtatur, i kemi futur dhe ato prekjet tona thumbiste. Bravo, bravo, ishte fantastike. E, ta themi çfarë dohet e radhës? Po. Rama Berisha. Mos ja fut kot. Po. Do të jashtë shpejtë. Do bëjmë sepse të unë? Patjetër. Sa po ta përfundojmë? Jo, ta bëni seftet e unë, jo në YouTube. Po, po, seftet e këtu. Pastaj te ju, pastaj te kanali juaj. Pastaj në Nitro Ship. Dasara, ti je xheloze për gocat që Dasara ka një gjë edhe më të bukur. Po ti kur e nxjerr? Sa i poshtë rje më, po ti je xheloze ne më. Po ju më thash nga gjandu dyja bashkë. Ne kemi probleme me tjerët, me tjerët jemi xhelozë, me veten tonë kemi zgjidhur. E dëgjoj tani që ne po flasim nga dalin YouTube apo jo? Ku mund ta shohin njerëzit të video? Në Nitro Ship. Sapo hyn te kanali që është rinovuar, ka një imazh të ri, jemi bër jemi bër profesionistë. Jeni high definition apo jo? Jeni HD apo? Po, patjetër, po kemi ndryshuar logo, sigla, të gjitha. Pra në YouTube mjafton shkruash Nitro Spacio Ship. Po, edhe sa hyn aty, po, Nitro Ship. Dhe aty hapen të gjitha. Hapet kjo një herë kënga që është Biondet kundër Bruneve dhe të gjitha gjërat e reja që kemi hedhur. Po në Facebook do të jetë formatet që ka qenë është Thumbi, dhe po Thumbi dhe Sara's Show dhe pastaj Sara's Night, Nitrovizim, po janë të gjitha te kanali, janë të gjitha në një kanal në YouTube. Një kanal, Nitro Ship. Çi quhet? Nitro Ship. Dhe sa kjo tuaj që Thumbi. Po ka, ka disa emra. Nitro Ship është emri i kanalit. Është Klani? Kemi edhe këtë. Ka tjetër? Po. Kush e kujtësh kjo? Të mos flas shumë. Apo të flasa të dua. T'janë zjerë të palara të gjithve. Si thoni ju, unë e kam një ide. Të flasim troçk. Sara's Show. Këtë! Qa është gjë që me ndonë kur pinë atët? Seksi me personin e dur. Nuk po gjithë që isi makinën, së tonë kjo është se kam shtruar kapën dje. Për të të rëgjë se jam të rëgjë. Në bashkë? Po, në bashkë? Ja, prej kokrës. Shife mu e ka gjokë si pasu tjena. Ele Dio! Jam dakord. Minus 16, nëse ka shfaqje të huaj, ajo nuk ishte shfaqje e huaj. Ajo ka dalur në pub, ishte pak e pirë, edhe ishte e lirshme, ashtu siç mendoj që duhet të jetë e gjithë shoqëria shqiptare që i bëngon dhe s'është. Ti e preke një moment. I afrova që ishte kështu, po nuk e preke. Edhe poshtë e preke pak. Barkun, po, jo nën bark. Kujdes. Ai ishte barku. Pse nuk duk si nën barku? Po se s'më pëlqen mua të prek femrat, me thënë drejtën. Të papara gocat. Berisha, ndërkohë që Dasara ka një tjetër veshje apo jo? Kjo ishte një, do me thënë, përveç të gjithë... Se shdo të ejnë të ti do kesh jetë natës Tiranë. Shdo të ejnë të jetë natës në Tiranë, që është kjo format i ri, që sjellë çuditëra dhe që shpresoj të sjellë një realitet tjetër të shoqërisë shqiptare, që është pak më i lirshëm, pak më i natyrshëm, sepse mungon, mendoj. Dhe mbi gjitha ata që jetojnë jashtë, tani, sepse ne ndiqemi shumë dhe nga shqiptarë që janë jashtë Shqipërisë. Që orientohen se çfarë bëhet në... Duan që të shikojnë dhe një faqe tjetër të Shqipërisë, atë që është bruto, le themi, e papërpunuar nga ana televizive, dhe duan të shikojnë jetën e natës, duan të shikojnë problemet sociale. Vetëm se unë i këshill do i jap, nuk duhet të trembeni. Her pas here mund të ndodhë Dasarës, edhe ju mbase si janë jetë nator. Dasara xhiron orën 4 të mëngjesit apo jo? Në 3 kat. Po, varet. Pa Dasara në qofse plas pistoleta her pas here, plas pistoleta në përpabe apo jo? E qelloj, po unë isha në një tjetër lokal kur në një tjetër plasi. E bra, po ju do ishte mirë që ve ato ti vinit apo jo? Po patjetër. Është një punë. Siç ndodh në Londër, siç ndodh Paris gjithandej kur në për lokale. Duhet të lutemi që të plasë atje ku jemi. Jo, absolutisht jo, do lutem mos plas. Interneti ka një fluks ndjekje më të madhe se sa, domethënë, klikimi dhe faqja kalon.
ofron dhe interneti ofron shumë mundësi. Një televiz, një kanal televiziv dhe njeriu e ndron, domethënë edhe shkon në një tjetër nëse i mërzitet. Imagjinoni në internet kur klikon një gjë, doli komplet në një realitet tjetër dhe nuk klikon më. Kështu që unë dëshiroj me këtë format të Sara's Night vërtet i orientoj njerëzit se kush është forma për t'u argëtuar, po dhe ajo për të mos. Pra, nëse unë flas që dua të orientoj, dua që kjo të bëhet në të gjitha format dhe të jem sinqert. Një tjetër format shumë interesant, Çani, për ta mbyllur që japim të gjitha ato që ndodh në vend, lajmet më të rëndësishme, por i trajtojmë ashtu siç dim ne, domethënë duke i futur pak batut brenda. Se i thonë gjithë sot, sepse i thonë gjithë sot. Po se janë ato. Jam pra, jam. Po na përzështi do ikim apo do rrim akoma? Po na përzure ndot, është politika, o, siç e kam thënë edhe video, nuk e intereson asgjë tjetër. Në KQZ po bëhet nami ta sare. E, po rovi nuk ja po bëhet në KQZ apo jo? Se ju ndjekni, e ndiqni ndonjë çekjo? Po sigurisht që ndjekim. Si s'mund ta ndjekim? Ne mos duam ne na ndjek ajo. Mi do, a do rrit edhe pak me mua më? Nëse kemi xhirime që tet. Ja, po unë si lutim një tani, unë si lutim një tani. Jo, do ikim se neve famo nuk e kemi aq nevojshme sa Rovi mendon që ne. Edhe një herë, ju do rini pak me mua tani se e, do japni vendi doktori atje. Okej. Se mund ju duhet ai doktori me jetën që bëni. Nëse është doktor, do t'japim vendin. Zema, vetëm dy ju të dyja, Fatma dhe Rona do shtyheni vetëm dy karikën tutje, unë doktori ti mos të vizë sa. Ri doktori këtu do dërni pak me mua deri në 11, jeni shumë lezetshme. Unë kam shumë xham. Dakor? Edhe ne të kemi xham. Po bëj namin këto vajza sikur ta di ai. E dia, më është mbushin boksi. Ftoj studio Mirjan Priftin! Doktor, mi mbrëma kënaqësi që kam në studio, ju ula mes tre gocave gazetarëve që punojnë në YouTube, dhe që nuk janë vetëm në YouTube tashmë, sepse janë gjithandej. Doktor, ju jeni këtu sot në fakt, doktor Mirjani, sepse po bëhet nami në këtë vend, ka filluar një sosi në Greqi, ku ju e njihni shumë, keni punuar 20 vjet atje, aksidentet janë pa fund, dhe po thuaj se çdo ditë ju vinë njerëz në spital me gishta të prerë. Ju jeni këtu sot për të na thënë që çka ky moment, doktor, për ata që nuk e dinë, ne nuk duhet të mërzitemi qoftë në basim një gisht, sepse ju mund të na ngjisni dhe gishti jonë mund të jetë po aje, apo jo? Paka shumë. Po. Do flasim pas pak. Aslan, rrimi në broma, Aslan, kënaqësi që kam në studio. Aslan, pa unë burkohë, di që keni angazhime, fushata ka filluar. Ju, Aslan, jeni këtu sonte në fakt, dhe sepse vetëm pak ditë më parë, ju pa në parlament, në një fjalim, në një reagim në fakt që ndodhi më njerë pas një incidenti, ku ju ishit shumë afër Kaçisnamit, mos gaboj, apo jo? Dhe ku Gaz Bishga me ca deputetë të tjerë, në një mënyrë shantazhuan dhe morën kartat e votimit, kartat që apo jo? Apo. Kartonat. Kartonat e votimit dhe ju detyruar të votonit me elektronik, mos gaboj. Pak më mbrapa. Po, po, votuam me karton fillimisht. Dhe ju pastaj mbajtët një fjalim ku i thatë dramës prostitut politike. E ata dëgjojmë Ledio Kagati. Për sa i përket kolegëve të mi, unë i mirë kuptoj, sepse ato i ka urdhëruar kryetari i Partisë Socialiste që unë mund ta quaja një prostitut politike atë. Edhe unë si ato nuk e kam njohur kush është Edi Rama. E kam njohur nëpërmjet kutisë televizore që mendoja që është një njerëz ideal, një njerëz me vlera, por kam fatin më të madh që kam 6 muaj që e njoh nga afër kush është ai. Ai është një njerëz pa vizion dhe është fatkeqësi e madhe për Shqipërinë që sot drejton një forcë politike. Do ta njohin edhe ato kolegët e mi, po ndoshta do të jetë vonë për ta. Bring the action. Ishte Largimi Aslan Togjani, ishte deputeti Partisë Socialiste, tani deputeti Pavaru. Aslan Togjani, para se të më thoni dhe të më rindërtoni shkurtimisht, pse je u larguat nga PS, pse u zhgënjyet nga drama, dhe cili është plani juaj në të ardhmen e afërt, në zgjedhjet që do vinë, më lejoni të them dy fjalë për ju. Ju Aslan, jeni 45 vjeç, jeni me origjinë nga Kuksi, shkollën e mesme e keni përfunduar në Kukës në vitin 86, më pas keni mbaruar një shkollë 2 vjeçare të policisë Tiranë. Në vitin 1994, Aslan, keni studiuar të Akademia e Rendit Publik në Tiranë. Në 2003 përfundoni shkollën e gjuhëve të huaja në Toronto në Kanada. 2001-2005 Universiteti i Tiranës, Fakulteti i Drejtësisë. Në janar 2010, Aslan Togjani,
bët një master në drejtën penale, Fakultetit Drejtësisë, Universitetin e Tiranës. Duhet thënë që në vëmëtaria juaj profesionale është e gjatë, është e ngjeshur. 88-90 keni qenë specialisti policisë kriminale në Shkodër, 90-94 forca speciale në reparti Renea në Tiranë, në 94-99 Asan Dojani, inspektor dhe shef policisë kriminale në Komisariatin e Policisë nr. 4 në Tiranë, 99-2001 shefi policisë kriminale, shefi komisariatit, 10 mos gaboj, jo. Në Gjirokastër, drejtori policisë. Drejtori policisë, po. Pasaj dhe në Fier, qarkut Fierit. Pasaj dhe në 2005, në 2 vjetë, drejtori policisë qarkut Shkodër, dhe është pa fundë në faksivia juaj, është embushur me detyra të tila. Me pak fjallë, Asan Dojani, jeni një specialist, mund të themi sot, jeni profesionist, përse e përket fushës rendit, sigurisë dhe të policisëve. Dhe pa pritë të futemi në politikë. Adhe, që mos të zgjasim dhe t'i bijem direkt futemi në temë, ishte e drama që morin telefoni, ditë ju tha Asan, kam nevoj për ju, për qënë deputet. Jeni fut 2009 në deputet, apo jo? Po, në 2009 në kam kandiduar për deputet në qarkun e Kuksit, por në fakt unë politikë nuk është se jam fut në 2009, jam fut në 2005-ën. Pra kam kandiduar në qarkë në Kukësit në sistemin majoritarë në 2005-ën për Partinë Socialiste, sigurisht. Dhe më pas, unë nuk kam fituar, sigurisht që shkaqe... A, unë për 2005-ën për pësën? Po, unë bom... Arsyeja pse unë pranova që të futem në politikë... Më falë të në dërpres, 2005-ën ishte nano akoma kur ju? Po. Pra ju njifrit fatos nanos, një famë mërë. Unë... Ishit pjesë e strukturave të policisë? Unë në atë kohë kam qenë pjesë e strukturave të policisë, kam qenë drejtori policisë Shkodrës, dhe më është afruar për të futur në politikë, dhe të them të drejtën, nuk ka qenë një vendim i letë që të lija profesionin tim, po profesionin tim dhe të futësha në politikë, por puna që kisha bërë me njerëzit më kishte kryuar një farë mundësie që të njifsha nga afër halet, problemet e qytetarë pothuajse në gjithë Shqipërinë. Dhe kjo më bërë që unë, kur mu afru kandidimin në Kukës, ta pranoja... Në 2005? Në 2005, ta pranoja për faktin që do kisha një mundësi më të madhe të shërbeja qytetarëve të Kukësit. Pra kjo ka qenë arsyeja, por nuk ka qenë një vendimi letë për të marrë në atë kohë. Pastaj unë nuk është se jam larguar nga politika. Në 2007... Ka një doni sërish? Jam caktuar si sekretar rajonal, nuk kam kandiduar si sekretar rajonal në qarku në Kukësit, dhe në atë kohë Partinë Socialiste në Kukës e kam gjetë me shumë pak veta, pasi strukturat e PS-së pothuaj se ishin shpërbërë, dhe një pjesë e mirë të tyre ishte larguar dhe kishte kaluar me LSI-në. E qartë. Unë kam punuar me shumë përkushtim dhe jam shumë krenar që gjatë gjithë kësaj kohë kam punuar për Partinë Socialiste, pasi mu dha mundësia që t'i ngrenë ato struktura, dhe në 2009-ën të kandidoj, kam dalë sigurisht nga baza, pra në atë kohë janë bërë propozimet nga organizatat e Parti Socialiste në Kukës, hasë të rëpoj, dhe kam dalë si kandidat, pra i propozuar nga baza. Në 2009-ën, kontakti juaj i parë me Dramë ka qënë? Jo, unë... Je flasë me leadershipin e PS-së? Me leadershipin e PS-së, pra jam... Kështu ka marrë telefon, Aslan? Ka bëjt bisedën më të fjeshtë, i eqim të pjesën e... Kam qenë pjesë e strukturave të Parti Socialiste nga 2005-a, ndërsa në 2007-ën jam zgjedhur nga Asambleja Kombëtare si sekretar rajonal. Po kontakti ju a i parë me Dramën, kur ka qënë? Në 2007-ën. 2007-ën? 2007-ën, 2007-ën. Ju morja i në telefon... Në përmet një kolegu që është sot deputet, më kam barë në telefon, më tha që do të kontaktoj kryetari partijës, kam shku, kam biseduar me të. Dhe a i të tha që unë kam nevoj për ty të kandidosh Kukës? Jo, ishte problemi që do të punoj si sekretar rajonal, po atë fjallë në 2007. E kalojmë atë Asan, mi intereson 2009. 2009 kam dalë nga strukturat e Partijës Socialiste. Pa nuk është e ishte dëshire e Dramës? Ja, sigurisht dhe dëshire e Dramës, sepse në qofë se nuk do të ishte dëshira, si që ndohë dhe sot nuk i pranë në fare të kandidojnë ose të konkurojnë apo të propozojnë nga strukturat e Partijës Socialiste. Dhe në 2009 kam konkuruar në Kukës, edhe them drejtën ka qenë një situatë shumë e vështirë, sepse gjatë 8 viteve të qeverisë PS-së në Kukës shumë pak ishte bërë për qarkun e Kukësit, dhe ishte krijuar perceptimi që Partia Socialiste, pra gjatë atyre 8 viteve, nuk është se kishte investuar shumë. Dhe gjatë 2005-2009 u ndërtu rruga e Kukësit, pra Durrës Kukës, si dhe investimet të tjera, dhe ajo pati një efekt maksimalisht në vota. Me gjitha të ne arritëm
të merrshim si koalicion rreth 14.000 vota në qarkun e Kuksit. Pra megjithëse ishte bërë një 14.000 vota. Po, megjithëse ishte bërë një vepër shumë e madhe, pra siç është rruga e Kuksit. Hasan, ajo që na intereson të gjithëve është për të kuptuar pse mbritët edhe këtë konflikt me kryetarin e partisë, pse jeni zhgënjur, pse u larguat. Çfarë ndodhi? Pra, cili ishte momenti ku ju vendoset, thotë vetë jo, me këtë njerëz nuk shtyhet më, do të iki. Unë kam pothuajse vetëm thoni direkt, pa shumë histori. Nëse është për ta kuptuar edhe njerëzit, megjithëse në një farë mënyrë din, unë kam rreth 2 vjet që kam patur kundërshti me kryetarin e Partisë Socialiste përsa i përket zgjedhjeve në përorganizata. Dhe pavarësisht se konflikti i hapur publik ka dalë ka 6 muaj, ne nuk është se e kemi filluar këto 6 muaj kundërshtit apo problemet që kemi patur, por kemi 2 vjet sepse më janë penguar zgjedhjet në Partinë Socialiste në Kukës. Pra në përkomunë dhe bashki, sa për të informuar qytetarët, por dhe ju, pas zgjedhjeve pushtetit vendor, bën zgjedhje në përorganizatat socialiste. E qartë, e dim. Dhe më janë bllokuar, nuk janë marrë asnjëherë në konsiderat nga kryesia e Partisë Socialiste njerëzit kandidaturat që vinin. Bravo, është qartë. Dhe që pra, filloi thyerja e parë. Filloi konflikti dhe më pas, për rreth para 6 muajsh, ai do të njerëz se vetë apo. U kërku të shkarkohej kryetari i Partisë Socialiste të rreth gjë që është kundërshtuar nga ana ime. Dhe është mbajmë në histori se doli në media. Dhe është bërë rreth 6 muaj si tush debat për këtë problem derisa u detyru kryetari i partisë së rrethit Kuksit të jap dorëheqjen dhe më e keqja pastaj u morën shumë persona në intervistë dhe në fund u emru një kryetar partie dhe ky ka qenë momenti që ne kemi ndalur hapur në publik kur ku kemi kur thoni ne për kë keni fjalën plas un që e kam kundërshtuar publikisht dhe gjithë strukturat e strukturat e partisë së rrethit Kukës sepse bën një si tush peticion ku kundërshtonin emrimin dhe çfarë i kam kërkuar un Edi Ramës i kam kërkuar personalisht që të bëhen zgjedhje në Partinë Socialiste. Kemi luftuar për demokraci dhe qytetarët e Kukës ose socialistët e Kukësit kishin të drejtë të zgjidhin kryetarin e tyre dhe jo të emrohej. Pra ky ka qenë si tush momenti kur ne kemi dalur publikisht. Pra un nuk kam pranuar që të emrohet, por bashkë me mua kanë qenë. Ky muhabet 2 vjet më parë. Jo, ky muhabet ka 6 muaj. Flas 2 vjet më parë mu bllokuan. Ju ishte akoma deputeti i PS-s. Patjetër. Dhe mund të ma thoni për ata që nuk e din, sa ku ka që si jeni më deputeti, që si jeni më në grupin e PS-s? Jam shkëputur nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, mund të ketë rreth të saktësisht nuk mund ta them, pak a shumë. Pak a shumë në momentin që pavarësisht se unë kisha paralajmëruar një gjë të tillë, në momentin kur kryetari i Partisë Socialiste i bëri thirrje LSI-s që të bashkohej, pra i bëri thirrje që të bashkohej me PS-n. Pra ju nuk e pranuat. Pra sigurisht unë kam kundërshtuar publikisht, pra ja kam thënë në mbledhje që unë jam kundër këtij vendimi dhe i thash juve keni marrë një vendim dhe na thrisni ne që ta formalizoni këtë vendim. Nëse keni marrë këtë vendim, më mirë mos na thrisni fare, por mirë që na thrisni. Po pse ishte na thoni Aslan? Pse ishte na thoni sepse Rama do ribashkojmë me sepse na tha dhe që unë e di që një pjesë e juaj jeni kundër, por kërkoj mirë kuptimin tuaj që të mos flisni. Pra, mirë që merr vendime, por nuk të le edhe të flasësh. Dhe gjithsesi ai ishte momenti që arriti kulmin që unë u shkputa nga grupi ose u detyrova të largohem, pasi unë e kisha bërë në një farë mënyre, kisha filluar procedurat, edhe me sekretarin e grupit kisha biseduar për të marrë një vërtetim dhe për të arritë që të shkëputem nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, sepse më detyroi kryetari i partisë. Pra, për shkak të mos respektimit të vlerave, të parimeve, mungesës së transparencës dhe mos respektimit të strukturave të Partisë Socialiste të rrethit Kukës, mos respektimit të kontributit të tyre, të gjitha këto dhe dalja publike dhe mosvlerësimi i 250 socialistëve të Kukësit që bën një peticion duke kërkuar të rishikohet vendimi për emërimin e kryetarit të partisë, më bëri që në ato momente unë duke kundërshtuar dhe vendimin për të ftuar LSI-n, sepse Partia Socialiste nuk ka pas nevojë të bënte thirrje LSI-s, u detyrova në një farë mënyre më largoj nga Partia Socialiste. Nga kontakte që kam patur me të gjatë gjithë kohës, më është shprehur që e kam edhe në mesazh që ju, po patjetër, ju nuk keni punë me Partinë Socialiste më në Kukës. Pra, atë ka thënë Troç? Po, Troç. I ke rrit mesazhet? Po, sigurisht.
ju nuk keni patjetër. Sa vdes shoftë. Megjithëse mesazhet janë private dhe unë i jam rrugut të vjesh në ekran, thjesht i shoh unë. Nëse po patjetër. Edhe unë kam mesazhe shumë kërkuar, më shkërkuar e di, më shkërkuar që ti s'ke punë më me Partinë Socialiste në Kukës. Pra të gjitha këto, sepse unë kam pasur edhe kontakte drejt për drejtim me të, por edhe me telefon, por edhe me mesazhe, të gjitha këto më detyruan ose më larguan më shkurt nga Partia Socialiste. Pra, për shkak të mos respektimit të dëgjuar janë. Meqëra fjala, se unë nuk dua t'ju lot shumë. Historia juaj dihet, por ne këtu ishim thjesht për të krijuar një për ta rindërtuar edhe një herë në një mënyrë tjetër. Është shumë interesante të kuptohet se si ka mundësi që ju a ditisht atje, ju ka deli dhe Kaq Islami, pra tre deputet tashmë të pavarur zyrtarisht apo jo. Ndonse mund të shkoni te mund të kandidoni për Partinë Demokratike. Është tjetër histori, të do e shohim tani, shumë shpejt. Problemi është si ka mundësi që është Kaçi të shkuar në shtëpi, Kaq Islamit, që është doktor, profesor, njëri që s'ka punuar asnjë në polici, në thelb, është njëri që ka qenë ministri, ashtën me kryeta, dhe pse nuk erën të shtëpia juaj, ose të shtëpia Kadelit? Që unë në radhë parë... Këta që erdhën te Kaç. Në radhë parë nuk do të doja që të... Ju e prisit në shtëpi këta? Të flisja për këto moment për para se të flisja se çfarë ndodhi atë ditë në sallën e parlamentit. Po çfarë ndodhi e kemi? Po, çfarë ndodhi, por jo të gjitha i keni publikisht, sepse aty ishte përgatitur, ishte organizuar skema nga Edi Rama, që të nxirrëshin me forcë deputetët, të cilët... Deputetët, domethënë për ju, e keni fjalën për veten? Po, fjalë për ne të tre, që të mos linjeshim të votonin. Gjë që për mu, kjo është të vërtet që është dhe kriminale. Pse? Sepse edhe kur kam thënë që i mungon... Po si ka në gjithë nuk e më bënë ata, sa da ishin shumë? Kur kam thënë që i mungon vizioni liderit Partisë Socialiste, kam parasysh edhe këto momente. Pra, shumë pak e njojnë nga afër Edi Ramën. Edhe unë nuk e kam njohur nga afër. E kam parë vërtet si njëri ideal, kam besuar të kaj. Ashtu të e përstuim kërë e shikon nga lakëshu. Kam besuar, sigurisht që edhe ti mund të adish më mirë, se edhe ju këni pas. Dhe unë njohë mirë, kam dite, po. Dhe të them të drejten, kisha një besim si njëri ideal me vlera. Dhe kur mendojnë që e, kur mendojnë sa pak e njofi nga afrat e njëri, do bëhet kjo ministrë pikrish nga fakti se njerëze ju duket aji që nuk është në fakt. Po ta njofi se kush është dhe kënë të shishë. Po ta njofi nga afrë dhe po ta analizosh dhe primet e ti, pra aji nuk është njëri që ndryshe fletë, ndryshe vepronë. Jo vetë me mu, por sa kam dëgjuar e ka bërë... është aji që sështë, Rama është aji që sështë. Pra... Bushati thotë që nuk është fanë, nuk eksiston. Është eksiston, po është aji që nuk është në fakt. Është njëri me dy fëtyra, pra ka një fëtyrë për publikun, që realisht fletë paremisht, po ka dhe një fëtyrë tjetër, fëtyrë në vërtet që me veprimet që po bënë, hap pas hapi, po e të rëgonë. Mëzdosha t'jesh politik, mëzdosha t'jesh politik, duhet t'jesh këshu aslan, se ndyshën nuk mund t'jesh? Unë nuk e kuptoj politikën këshu, unë mendoj që në politik duhet t'jesh korekt, me njerëzit, i thjesht me njerëzit, të flasësh me fjalë, si lët ato i kuptojnë, me fjalë që nesër, në i farë mënyrë ata të kërkojnë dhe logori për atë që ke thonë, se në qovë se të flasim me fjalë të mdhaja, me parime, atëhere edhe njerëzit nuk do t'jenë gjendit të kuptojnë se qëfar ke thonë ti. Aslan, të mos rrim të termat moral, po, sigurisht. Unë jam kurios të di, pse atë dit, ata nuk guzuan t'ju kapni dhe të nëzini njash nga parlamentit. Shiko, ato i krynë paka shumë, ato e bën presionin. Ama se nuk bëndë në gjithmane, vetëm Bishka ishte, kërë gaz Bishka i Dusit ishte që kënë rëzuar. Ato e bën presionin dhe ne në thanë që mos votoni, dilni për jashtë, e tjere, e tjere. Fjallë përdorë, nuk është përdorën. Sigurisht që përdorën dhunë, po edhe kjo është... Jo, dhunë jo, dhunë verbale ishte. Nuk përdorën dhunë, pra dhunë verbale, pa tjetër. E pëse fjallë dhunë është këtë rëgjët, sigurisht edhe kjo është një dhunë psikologjike që bën dhe i deputete. Deputeti, por edhe qytetari kur voton, është i lirë të votoj. Pra, deputeti e përdorë mandatin si pas bindis të mbrëndshme. Ka i koha që mandati deputetit ishte i partisë, si në kohën e Hitlerit, në kohën e Stalinit, do të shpjegoj dhe ato, si në kohën e Hitlerit, Stalinit, apo dhe në kohën e Enverhoxhës. Pra, kur mandati drejtoj ose përdore nga partia. Sot jemi në demokraci. E qartë. Edhe qytetarët ku shkojnë për të votuar... Në fakt ka një mur midis partisë edhe përdorimit mandatit. Kjo është vërtet. Ka edhe qytetarët ku shkojnë për të votuar, sigurisht që duhet t'jenë lirë. Apo flasim, a flasin lider tanë, edhe Edi Rama dhe le thot që të mos u bëhet presion, pak të ne kemi dëgjuar qytetarëve që të votojnë lirë, etjerë, etjerë. Po kur vetë kryetari, kur vetë lideri i bëhet presion deputetit, Islamit, apo dhe ne, që të mos votoj si pas bindis brendsh me ti... Osan, është e vërtet... Ne në vërsojnë... Osan, më falqin të presë. A është e vërtet që... A është e vërtet që pas i shkuan në... Ditën që i shkuan Islamit në... Ata... Nuk ishin freshis, fakt. Ishin ca njëri që të qua Rama me Samit Airin me këta. Që i shkuan në shpi që i bëni protestat i edhe që terrorizuan gruan dhe kalamajt, se ka që i vetë, se ka problem, është mësuar. Morën telefon, më thanë mua ta, nuk ishte e vërtet, është morën telefon dhe Aslanin. Nuk e di ka marrë Kadelin tjetrin apo jo,
Morën telefon nga policia Hasani, duke qenë se është deputet, ka për detyrë policia, i tha, zoti Dogjani i tha, më falë, pa, keni nevoj për ndimat e shpia, do më thënë? Dhe këj i tha, mirë është shonin ndimat e shpia gazbishkës. A është e vërtet? Jo, nuk është e vërtet. Jo, e ka seriozisht. Se më thanë që këtë thënë të gjë. Nuk është e vërtet, nuk është se më ka komunikuar. Se po ti e vërtet, kjo është një perlë, meriton big up. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, nuk më ka marrë kush në telefon. Kjo realisht nuk është për qeshur, kjo është për qarë. Në qoftë se nuk e qajmë sot, as nuk lutem. Jo, nuk e flas për këtu, u flas për atë që kanë bërë këto, nuk flas. Ju thoni gjë dramatike. Po. Është qesharake, është dramatike, është vërtet. Shikohet deputetit në shtëpi, çfarë faj kanë fëmijët e Kastrioti të Islamit, apo edhe fëmijët e mi. E di çfarë gjurmë mund të lihet në ndërgjegjen atyre fëmijëve nëse dikush të shkojë duke kaçi ka kalamajderitur po, si të vegjël? Po, duke përdorur fjalët, tradhtar. Ku jemi ne këtu? E o kaçi zi thoshim po, tradhtar. Akoma Edi Rama flet sinkonen në vet. Në fakt ai ka kaluar atë kohë dhe e ma më mirë fjalën tradhtar, fjalën armik. Por ka ikë ajo kohë që mund të thuhet tradhtar kur deputeti voton si pas bindjes ti. Unë kam votuar me ndërgjegjet plot, qoftë për qeverin, për ministrat, sepse kur pashë kush minister ishte si Halim Kosova apo Visarzhiti, por në përgjithësi të gjithë ato ministra, unë kam qeni bindur për t'u dhënë votën, me gjithë se isha i shkputur nga grupi parlamentari Partisë Socialiste. Por, edhe në rastin e KQZ-s, unë jam i bindur në votimin që kam bërë duke u konsultuar me kodin zgjedhor. Ju thoni që nuk është gjë e panikshme ajo që ndodhi. Absolutisht jo. Kodi zgjedhor, shiko, juristët e lexojnë ligjin në mënyra të ndryshme. Do të vetëm një ndërprerje të vogël tani, sepse ka një moment. Le të jo, një ndërprerje të vogël parantez me gocat e Nitros, Shqip, Aulonën, Fatmën dhe Dasarën. Së bashku me doktor Mirjam Prifnin, doktorin e famshëm, mjeshtrin e madh që transferon gishtat, do kuptoni sepse pas pak. Edhe me Aslan Dogjanin, deputet tashmë i pavarur, duhet urgjent të ikin tani do më dhe më kështë marrë shumë malin, në fakt. Shqy që më, se mund kisha haruar. E miq! E miq! Shagogja, si apën Shagogja? Shagogja, si e ka atë batu në Shagogja? Atë, e miq! Filojnë deshja miq! Si e ka, qero, Shagogja, si e ka Shagogja? E miq! Përshëndetje miq, jo, se ka përshëndetje miq, ka më të gjatë. Shagoxha, si e ka Shagoxha? A? Jo, Shagoxha, si e ka Shagoxha? A? Si? Erdi qasti miq. Mbani frymën miq! U e gjetën brani, brava Olona. Bravo, mbani frymën miq, po. Brunesi, të gjithë drejt Brunesit. Importuesi më i madh i pllakave dhe hidrosanitarëve në Shqipëri. Vazhdon të këtë oferta me të çmime fantastike dhe ulje që varojnë nga 30-40%. Për ata që mendojnë se Brunes ka vetëm pllaka edhe hidrosanitare. Miq, mbani frymën miq. Po ju them se në Brunes do të gjeni gjithçka tjetër që ju duhet për mobilimin e shtëpisë tuaj. Në Brunes do të gjeni mobilje, dhoma gjumi, për të rritur dhe për fëmijë, kuzhina, pajisje për zyrat dhe shumë aksesorë të tjerë nga giganti italian të Chateau Dax, Caligaris, dhe Kolombini Kaza. E mbani frymën miq. Brunes 30-40% ulje. Pajisjet e palestrës Teknozhim, vaskat, xhakuzi, mishelatorët, hidrosanitarët, apo dhe parketi drurit dhe laminatit, janë të firmave më të njohura në botë me produkte pa fund. Mbani frymën miq. 30-40% ulje vetëm në Brunes. Tashmë mobilje për shtëpinë tuaj do të gjeni dhe në showroomet e tjera të Brunesit në Durrës dhe Lezhë. Në Durrës mobiljet mund t'i gjeni në showroomin i cili ndodhet në Çaf Zotaj. Shtëpinë time do ta mobilojë në Brune sigurisht. Ka dare pa parë, do e shikoni vetë. Mundësi pa fund vetëm në Brunes. Mbani frymën miq. Aslan Dogjani, kemi vetëm pak minuta në dispozicion. Unë sigurisht që
do të ju bëja një intervistë për të kuptuar planin tuaj në të ardhmen. Që ju mendoni se gjithçka ishte normale dhe kështu do të votuar për këtë zënë kthe morën vesh, na shpjegua se pse u prishët me dramën që në që vite përpara, sepse ai në një mënyrë shkatroi strukturat në Kukës. Tani për të kuptuar dëgjani se cila do jetë ardhmja juaj politike, me që jemi para zgjedhjeve, jesë të qershor janë zgjedhjet. Ky është momenti që të bëj një intervistë dëgjani me titullin Nga piktori te doktori. S'punon brokla. Aslan, tani që ikët nga piktori, a mendoni se Jonathan Moore, drejtori i departamentit të shtetit që erdhi në Tiranë para dy ditësh, mbështeti Berishën apo godi Tiranën? Po këtu përgjigjet janë me dy fjalë, ju e dini. Me dy fjalë. Unë doja ta falenderoja për reagimin që bëri dhe ai ishte i qartë, ishte i zgënjur nga Berish, nga Rama, ishte i zgënjur nga Rama në lidhje me kërsnimet që janë bërë deputetët dhe ishte shumë i shqetësuar. Doni kundër, po tha është e tushme. Ishte i shqetësuar që kishte ndërhyrje deri në ndërgjegjen, pra kërsnoi deputeti për të votuar. Për tha që kjo është e palejushme. Pra ju thoni që që ai ishte i zgënjur nga Rama. Mbështeti Berishën apo goditi Ramën? Unë mendoj që goditi Ramën. Goditi Ramën. Vetëm se po vazhduan përgjigjet me këtë ritëm dhe kajtë i gjatë, asla nuk e mbarojmë dot. Tani që ikët nga piktoria, Aslan Dojani, a besoni vërtet se socialistët kuksian do të praktisin Ramën për të mbështetur Berishën? Me që ju jeni kuksian dhe njifni mirë atë popull atje? Unë personalisht flas për mbështetësit që kam unë në Kukës, por edhe në gjithë Shqipërinë. Dhe në Tiranë duhet thënë që kuksianët janë komuniteti numër 1 përsa i përket sasisave. Sigurisht dhe jam shumë krenar që jam kuksian dhe kam punuar me to dhe unë flas për mbështetësit e mi të cilët vazhdoj të komunikoj me to prej kaq vitesh, të punoj me ta dhe pra, ju thoni do mbështesin... do vazhdoj që të mbroj interesat e tyre me aq mundësi, me të gjitha mundësitë që kam dhe do të synoj që të jem aktiv në politikë për të mbrojtur interesat e tyre. Do kandidoni me Partinë Demokratike në Tiranë apo në Kukës? Unë nuk kam vendosur. Unë nuk kam vendosur akoma, unë jam duke biseduar me të gjithë qytetarët, me elektoratin tim, me njerëzit të cilët më kanë mbështetur dhe do të shikoj gjitha hapësirat për të qenë aktiv politik dhe për të. Pra ende s'e keni marrë vendim. Jo, akoma. Dakor, për të shërbyer aty ne. Aslan Dojani, tani që ikëm nga piktori, a do i dorëzoni doktorit dosjen e plot të juristit Vexhi Muçmata, kandidatit për deputet të Partisë Socialiste në Kukës? Unë nuk kam dosjet Vexhi Muçmatës, jo. Sepse nuk kam dosjet Vexhi, sepse unë kam qenë deputet i opozitës dhe me oponencën që kam bërë, pra ndaj qeverisë, besoj që kam ndikuar pozitivisht edhe në qeverisje. Unë nuk kam dosje, por jam informuar në përmet gazetave apo në përmet Facebookut që ekziston një dosje. Që veç ju do jetë atje. A, dakor, që ekziston një dosje. Se unë nuk di gjë, do më thanë konkretisht për të. Aslan Dojani, tani që ikët nga piktori, a do ta lyeni kinezin, lokalin tuaj, që keni, do të keni këtu në Tiranë diku. Kinezi që e të bëjo? Kinezi. Lokalin tuaj me ngjyrë blu? Shiko, kinezi karakterizohet me ngjyrë të kuqe. Pra do mbetet kuqe. Kështu që varet se e kuqe s'është më PS-ja tani është papull, është mavi. Nuk papull. Unë nuk i ndryshoj ngjyrat, nuk i ndryshoj ngjyrat. Tamam, është mavi. Është mavi, mavi. Papull është mavi apo goca? Edhe si studio. Tani se studio ime. Si studio jote. Tani se studio ime. Po. Se studio ime nuk është kështu. Ledjo po doje bën mavi si ngjyra e Ramës. Ja tani është fikse. Ledjo bëj pak mavi, Ledjo, mavi. Ja tani është kështu. Kështu është. Ua, aqa sensuale, ma vi. Kujdes, Aslan, tani që ikëm nga piktori, a jeni pro vendimit të gjykatës së apelit, e cila dënoi me 200.000 lekë gjob Aldrin Dalipin pas padisë bashës, së lullë bashës, për shpifje dhe fyërje? Shiko, unë kam punuar jurist. Po, apo jo? Unë kam punuar jurist, unë nuk e di këtë vendim. Nuk e dini çështje. Nuk jam i mirë informuar, por çdo vendim i gjykatës apelit, që është vendimi i formës prerë, është ligjë. Dhe unë nuk mund të gjykoj vendimet e gjykatës. Aslan Dojani, më thoni ju lutem, tani që ikët nga piktori, a mendoni se piktori po vepron mirë që po e rrit tavolinën e opozitës, pra koalicionin, me 43 parti aleate, apo kjo do t'i kthehet në një kosto të pamenaxhueshme? Sa më shkurt, vetëm e tre fjalë. Sa më shkurt, unë më shumë do të ndalesha tek koalicioni që ka bërë me LSI-n, se sa me koalicionet e tjera,
por tek koalicioni me LSI-n un e shikoj shumë të rrezikshme për të ardhmen e Partisë Socialiste, sepse ka humbur besimi i qytetarëve shqiptarë. Ju keni fikse një ditë do ja marrni meta partinë? Nuk bëhet fjalë për atë, po kam fjalën tek qytetarët shqiptarë të cilët nuk kanë më besim. Pra, megjithëse besonin se mund sillte ndryshimin me këtë koalicion s'ka se si. Ju thoni që i ra morali. I ka ra morali, i ka ra rilindja, i ka ra bloku. Rilindja në fakt nuk e përmend më. I ka ra korrupsioni, i ka ra bloku i korrupsionit, i kanë ra gjitha. Më thuaj mua, ka të drejtë sot flas për luftën kundër korrupsionit? S'ka të drejtë sepse pra atë bloku vran 4 veta më në janar, pra atë blok u bën gjithë ato demonstrata, u plagosën njerëz dhe çfarë ndryshimi? Po Rama tha, dakord të gjitha këto bisedë i pranoi. Por tha për të hequr Berishën? Po. Pra jam i gatshëm të bëj këtë gjë, pra e kupton sa e rëndësishme është. Po, atëherë bie edhe teza tjetër që thoshte ne nuk duam vim pushtet me ndrrunjë kryeministër më i tjetër. Që do thotë, do thotë që ai do të vim pushtet me ndrrunjë kryeministër më i tjetër apo një ministër me një ministër tjetër. Po njerëz i mbajnë mend këto gjëra mos asa, ndoshta njerëz harrojnë. Shiko, unë mendoj që këtë herë qytetarët shqiptar nuk do të harrojnë. Nuk do harrojnë. Jo, nuk do të harrojnë. Dakor. Asan do gjani. Më thoni ju lutem. Tani që ikët nga piktori, a besoni ende të akuzat se Berisha ka lidhje me trafikantët e Lazaratit për të vjetur zgjedhjet atje? Sikur se mund të keni deklaruar dhe ju vetë nga Selia Rozë. Unë nuk kam deklaruar në herë që ka lidhje me trafikantët e Lazaratit. Kushdo që të ketë lidhje me trafikantët e Lazaratit të nënshtrohet ligjit. Ju s'keni thënë asnjëherë për doktorin? Kushdo që tjetë. Unë nuk jam shprehur nëse ka lidhje dhe nuk kam akuzuar personalisht asnjëri. Sigurisht që unë kam goditur fenomenet. Po s'keni folur me emra. Por unë nuk kam të drejtë të akuzoj, është prokuroria, është organi i akuzës që mund të akuzoj dikë. Dakord. Asan Dogjani, tani që ikëm nga piktori dhe duket sikur me aktet e fundit keni mbështet doktorin me votën tuaj. A do t'i kërkoni atij të sulmoj Ben Malajn, Arben Malajn, pra do t'i kërkoni piktorit të sulmoj Arben Malajn të deleguarin e PS-s në Kukës, i cili edhe pse vjen nga mendimi ndryshe, nuk është se ju mbështeti shumë. Shiko, unë kam respekt për... Beni, mbështeti shumë, Ben Malen, momentin e fundit ishe kundër deputetve që ju penguan të votonit. Atë e pashtë dhe unë e ekran që i thoshtë e bishës largonë. Unë kam respekt për gjithë ato kolekt mi të cilët në i farë mënyre kanë reaguar. Për Benin e kanë reaguar. Po dhe për Benin i cili ka reaguar, ka qenë shumë i hapur. Ashtu si që mirë kuptoj edhe disa kolekt të tjerë të cilët për shkak të pozicionit ku ndodhen sot e kanë vështirë të reagojnë sepse Edi Rama është hakmarrës, është i pabes, sepse shpeshherë për shembull në grevën e urisë, unë kam qenë një ndër pjesëtarët e grevës së urisë që kanë përfunduar edhe në spital, e kam bërë me vetë dije që kam shkuar atje, nuk jam pishman pse kam qenë atë grevë, por na është thonë që ju jeni heroj. A keni qenë në grevë aslan? Patjetër, edhe kam përfunduar në spital, kam bërë koronaren. Pra, duhet të them që koronare Për zemër, më kupton, megjithëse dola mirë, kështu që mos u shqetëso fare. Jo, ja kanë thënë, po ndodhi nga greva apo ju kishte atë? Nga greva, nga greva. S'kam pas asnjëherë probleme. Megjithatë unë nuk duhet bëj rolin e viktimës, tu më kupton? Unë ku qenë te IGJ-a? Te qenë te IGJ-a te UGJ-a? Jo, te Spitali Shtetëror, te Shtetërori. Nuk kam shkuar atje se. Jo, po pyeta po. Atje më quan, kështu që nuk ishte një problem. Nuk duhet bëj rolin e... Jam baruam në dion, se ishte ora, dje që... Por problemi është që ai nuk i respekton strukturat. Dhe unë mendoj që arsyeja që nuk na ka respektuar ka qenë se koalicioni me LSI-n është bërë heret. Edhe nuk është bërë sot. Pra, me qësë është bërë koalicioni me LSI-n, ai ka qëllërsuar dhe i ka përbuzur një pjesë të mirë të kolegëve të mi në deputet. Dhe sot e kësaj dite, ata nuk dinë se ku do jenë nesër, me gjithë se kanë dhënë një kontribut maksimalisht dhe unë i kam vlerësuar dhe falenderuar gjithë deputetët e Partisë Socialiste. Asan, do kanë ndosht Tiranë? Sigurisht. Më the se ke vendosur akoma. Unë aktualisht kam kohë që punoj në Tiranë për të dalë i pavarur, pra për të kandiduar, kam filluar punën, por i pavarur? Po, por sigurisht që jam duke parë të gjitha mundësitë, më janë ofruar shumë parti dhe do shoh gjitha mundësitë për të maksimalizuar votën, sigurisht. Për të qenë më të mundshëm. Dhe para se falenderoj që më erdhën në studio dhe më dhe këtë buzëqeshje, sepse nuk është momenti mirë për ju dhe për kolegët tuaj, më thoni ju lutem, tani që ikët nga piktori, kjo është e fundit. A do t'i kërkoni ndim Pierin Dreut të ruaj votat tuaja? Shiko, kjo është një problem shumë i madhë në Shqipëri, edhe fakti që sot për bënd një luft ka që madhe pra antarë në KQZ-s, është një problem që partit, liderët, nuk mendojnë që të vinë pushtet në përmet programeve, po të vinë pushtet në përmet antarëve të KQZ-s, apo antarëve të KQV-s, apo antarëve të KZ-s. Dhe kjo është një problem shumë i madhë. Dhe duke qenë që një parti e vogël apo një individ
mund të dal pa një pa antar e ka shumë të vështirë. Dhe ky lloj kodi që u miratu në një farë mënyrë me konsensus nga Partia Socialiste dhe nga Partia Demokratike nuk u ka dhënë mundësi individëve apo partive të vogla që të konkurrojnë dhe i ka lënë shqiptarët që të kenë vetëm dy alternativa, mos kenë alternativa tjera, pra PD dhe PS. Ja pra mund të jetë Meta, apo jo Meta tani shkruhet se është. Po Meta ka një koalicion me LSI. Asta mos vendoroj jashtë masë, beso do kemi dereja në momentin të vendosur se me kë do jeni koalicion, do dini vetëm apo do futeni diku. Do t'i shikojmë. Apo do futeni një parti? Do ta shohim mundësi ku të kemi mundësi që të maksimalizojmë votën dhe që të jemi në politik aktiv për të mbrojt interesat të drejtat e qytetarëve. Faleminderit ju. Para se të ikim dhe zoti Dogjani mund ta plotësoj një nga lotaritë. Me një nga biletat e lotarisë. Një lotari nga goza nga Loteria Kombëtare. Hajde me muzikë për zotin Dogjani, po. Dhe ndërkohë ikim. Dhe ndërkohë ikim, po prit njerëz, do mbushi sketën zoti Dogjani. Zoti Dogjani e një sketë për Loterinë Kombëtare, ku i diet? 100 milionë lekë të dietra. Hello. Alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, et ben y'en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique? Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça. Un do përsjell Aslanin, po do vazhdoj, dhe goca, dhe goca dhe Nitro Ship, po do vazhdoj deri me doktorin dhe pak, po se doktori s'ka vlu akoma. Aslan, falenderit, po. Ja, erra.